Nxënësit dhe gimnazistët do të vazhdojnë ta ndjekin fizikisht mësimin. Shkollat nuk do të mbyllen. Të paktën deri më tani Komiteti Teknik i Ekspertëve nuk i vlerëson ato si vatra të rrezikshme të përhapjes së virusit, me gjithë numrin e konsiderueshëm të mësuesve të infektuar. Me vëmendje të arsimit në daljen online për mediat, kryeministri Edi Rama kërkoi angazhim në përmbushje të masave mbrojtëse për të mos rrezikuar mbylljen e plot e rrjedhimisht edhe të arsimit para universitar. Se çfarë hapet dhe se çfarë mbyllet, kjo është përgjegjësi e autoriteteve tona të autorizuara në vlerësimet e përgjithshme që bëhen lidhur me shkollat, domosdoshmëria për të mbajtur një ekuilibër mbrojtjes drejt për drejt dhe mbrojtjes psikologjike të fëmijëve është në rendin e ditës në këtë vendimmarrje. Duke qenë se mësuesit pas mjekëve janë grupimi më i rrezikuar nga infektimi, kreu i qeverisë pohoi se do të bëhet e pamundura për të siguruar vaksinën për ata e mandej për gjithë popullsinë. Nuk do ta lëmë mangut as këtë detyrim pavarësisht çmimit të vaksinës. Përballjen më skandaloze me Covidin dhe injorimin e ligjit, Edi Rama e vizatoi me sjelljen e presidentit Ilir Meta, pjesëmarrës në një datëlindje që krumbulloi më shumë se 10 veta pa maska e distancim fizik në një mjedis të mbyllur. Shembullin më skandaloz të shkeljes ligjit nga presidenti i Republikës, nga zonja e parë dhe nga gjithë çeta e tyre, na shfaqen në një spektakël të pështirë, do thosha, të karshillëkut jo vetëm me ligjin, por edhe me vetë shëndetin. Akuzave të vazhdueshme të kreut të demokratëve Lulzim Basha se qeveria fsheu numrin e vërtetë të jetëve të humbura nga Covidi, për Edi Ramën si mundësi nuk ekziston as teorikisht e as praktikisht. Nuk realizohet dot. Nuk janë vota në zgjedhjet brenda Partisë Demokratike, që praktika ka treguar në mënyrë të përsëritur, numërohen sipas qefit. Nuk ndodh, sepse nuk ka asnjë autoritet tjetër që të vendos diagnozën e pacientëve përveç mjekut. Dhe mjeku ka përgjegjësi njerëzore, profesionale dhe ligjore për këtë. Dhe se kujt do t'i duhej, se kujt do t'i hynde në punë, se kush do përfitonte, arrin përdorin edhe të vdekurit si nevojë e një lufte dëshpëruar për pushtet. Dy ditë para një vjetori të goditjes sizmike që i mori jetën 51 personave dhe solli dëme të mëdha në objekte banimi dhe arsimi, nga plani i rindërtimit rezulton ngritja e 155 shkollave të shtrira në 11 bashki, ku pjesa dërmuese janë të reja.